Partneriteti mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës është doherë më I fortë sepse bazohet në vlerat e përbashkëta të dyja vendeve, tha kështu ministri I Mbrojtjes së Kosovës Armand Mehaj pas takimit që zhvilloi me zvndihmës sekretarin amerikan për çështjet të Evropës dhe Euroazis, një herë është dërguarin e Departamentit amerikan të Shtetit për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Mehaj zhvilloi takim edhe në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ku u prit nga drejtoresha për Ballkanin dhe Europë. Po qendrore Robin Brooks. Ministri I Mbrojtjes vlerësoi lart partneritetin me SBA-n, ata diskutuan për sigurinë rajonale, ndikimet e huaja si dhe ndryshimet në mjedisin e sigurisë globale.